Rezistenca iraniane dhe forca e saj themelore, Organizata Popullore Moxhahedin e Iranit, mbajti një samit global të Iranit tre-ditor në internet, më i madhi në llojin e tij, në solidaritet me kryengritjen e popullit të Iranit dhe vendosjen e demokracisë. Mbledhja në internet bashkoi iranianët në 30.000 vende në Iran, në Ashraf 3, në Shqipëri dhe në më shumë se 100 shtete. 1.000 personalitete, përfshirë udhëheqës politik, parlamentar, figura kulturore dhe fetare morën pjesë në tubim, duke mbështetur thirrjen e popullit iranian për përmbysjen e një diktature fetare dhe mbështetje për planin 10 pikësh të zonjës Marjam Raxhavi për Iranin e ardhshëm. Në të njëjtën kohë, u mbajt një demonstrim i madh në Berlin dhe iranianët në qytete të ndryshme të botës u bashkuan në mitingje dhe demonstrime. Dita e parë e konferencës, e titulluar Irani që ngrihet për liri, njësitë e Rezistencës çelësi për fitoren, filloi me fjalën e mbajtur nga zonja Raxhavi, presidentja e zgjedhur e Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, NCRI. ما مردم ایران، ما مقاومت ایران دموکراتیک و آزاد را بنا می‌کنیم. به حاکمیت و رأی جمهور مردم وفادار باشیم، نه در پی دستیابی به قدرت به هر قیمت، بلکه در پی برقراری آزادی و عدالت به هر قیمت باشیم. هرگز به دیکتاتوری شاه و شیخ برنگردیم، در پی برقراری یک جمهوری دموکراتیک، غیر مذهبی و غیر اتمی باشیم. اکنون در ایران یکی از بزرگترین نبردها و آزمایش‌های زمان بین آزادی و دیکتاتوری مذهبی، بین دموکراسی و بنیادگرای دینی در جریان است. این نبرد با سرنوشت بشریت معاصر و صلح و امنیت جهانی پیوند خورده است. از همه دولت‌ها و مجامع بین‌المللی می‌خواهیم که در رویارویی تاریخی با مهمترین تهدید صلح و امنیت جهان در کنار مردم ایران باشند. Zonja Raxhavi u pasua nga folës të shquar. And the people of Iran have made it clear to the whole world that if they could have their way, and they're going to have it, they would want a free Iran, a democratic Iran, a peaceful Iran, Iran ruled by law, Iran where people can practice their religion, and an Iran in which women are treated the same as men. Those are precisely the goals of the National Council of Iranian Resistance, precisely the goals of MEK, and they are the goals enunciated by Marjam Raxhavi in her very, very brilliant and universal 10 principles, which are completely consistent with the highest values of the United States and similar governments. Two slogans during the protest, I think, are vital to show how the people of Iran feel, because you can see these signs consistent through many of the 300 or so protests or more that have taken place. And it says, reformists, hardliners, the game is over. And then there's one that says, down with the dictator. As America looks for ways to change this regime, to end this threat to our security from the regime in Iran, there is no better ally, there's no more natural alliance than with the NCRI. Is there another opposition group? Frankly, are there many groups in the world who could have organized a meeting like this globally? I don't think so. Is there another group in opposition to the Iranian regime on behalf of the Iranian people with support in Iran anywhere near the NCRI? No. Well, thank you very much for that introduction. At the outset,
I do want to recognize the leaders of Albania, several of who spoke previously. I've had the good fortune of knowing many of them. I know full well the spirit of their politics and how difficult and challenging it could be. They have strong opinions and they often differ. But the fact that they're united in providing home and support and protection to Ashraf 3 is something that's very important to their friends in the United States. And so I simply want to express my appreciation and that of the United States delegation present with us today in thanking you for your sustained support and commitment, not just to human rights, but to the men and women of Ashraf. And we thank you. Dear Marjam Raxhavi, today I stand before of you not only as Albanian, I speak to you as a friend. I am not here to represent the government of Albania. Its actions speak louder than my words ever could. I am here to speak for all those voices which cannot be heard, mothers, daughters, fathers, sons, and Albanian families. I want to say that Camp Liberty in Albania, you are part of our family. You are in our faith. And unwritten law stands back of each one who fights to defend freedom. Mujahidins are not the problem of Iran. They are a flag of the future freedom of their country. Freedom, first of all, is humility and hope. Mujahidins are the unwritten rule of freedom. We support the Iranian people and their goal for a democratic, secular, and non-nuclear Republic of Iran. We support the Iranian people's desire for change and commend Madam Raxhavi's 10-point plan for the future of Iran, which offers the people of Iran a free, secular, and democratic country. But this year has been more severe than all the others for your compatriots in Iran who faced the uncontrolled pandemic and the mullah's savage oppression with killings, torture, and imprisonment of hundreds and thousands of members and supporters of your movement. But with all this, I think this summit finds your resistance as the only real hope for the liberation of your strong nation and closer to the realization of its major goal, a free Iran. 18 ligjvënës amerikanë u drejtuan Samitit, përfshirë senatorin McSally, senatorin Ben Cartin, senatorin John Cornyn, senatorin Todd Young, senatorin Mike Brown, senatorin Marco Rubio, senatorin Bob Menendez, senatorin John Busman dhe antarët e dhomës së përfaqësuesve Paul Gosar, Lance Gooden, Tim Burchett, David Throne, Tom Emmer, Don Bacon, Ralph Norman, Mario Diaz-Balart. Our resolution supports the rights of all Iranians, wherever they are in the world, to peacefully assemble and protest the Iranian government without fear of violence or reprisal. Earlier this year, I joined a number of my colleagues to sponsor a resolution that supports the people of Iran as they continue to engage in legitimate forms of protest and condemns the current regime's murderous response. But that's just one step on the path toward a free Iran. We've got many more to go. Friends, it's great to be with you today, united in the effort to support a free Iran. We need an Iran that supports the Iranian people, not one that supports the initiatives, the regime of tyrants, of radical Islam. I'm Congressman Tom McClintock, representing California's 4th Congressional District. I want you to know that the work you are doing is not only to free the people of Iran from the thrall of the Ayatollahs, but also to assure the peace and security of the world from the threats and schemes of these evil men. And a special thanks to the government and people of Albania, who've led the nations of the world in supporting and sheltering the members of the Iranian opposition, the MEK. Shumë parlamentar të shquar nga Evropa ju drejtuan gjithashtu samitit, duke përfshirë David Jones, ish sekretari amerikan I Brexit, Teresa Villers,
ish sekretare e shtetit në Mbretërinë e Bashkuar për mjedisin dhe çështjet rurale, baronesha Verma, antare e Dhomës së Lordëve, Matthew Offord, Davis Ames dhe peshkopi John Pritchard nga Dhoma e Komunave e Mbretërisë së Bashkuar dhe Luis Lete Ramos, nënkryetari PPE në Parlamentin Evropian, Martin Patzelt dhe Thomas Nord nga Parlamenti Gjerman, Philip Gosselin nga Parlamenti Francez, senatorët Lucio Malan, Renata Polurini dhe Roberto Rampi nga Senati dhe Parlamenti Italian dhe shumë të tjerë. Dita e dytë e Samitit, të dielën, 19 korrik 2020, u mbajt drejt për drejt nga Ashraf III në 32 vjetorin e masakrës së 30.000 të burgosurve politik. Disa avokat dhe figura politike ndërkombëtare, si dhe disa antar të MEK, të cilët kishin qenë të dënuar në burgjet e mullahve dhe ishin dëshmitar të masakrës, folën në këtë tubim. Duke folur në mbledhje, zonja Raxhavi e quajti masakrën e vitit 1988, krimi më i madh i pandëshkuar kundër njerëzimit. Personalitete dhe juristë të shquar folën në konferencë, duke përfshirë baronesha Boothroyd, ish kryetare e Dhomës së Komunave të Mbretërisë së Bashkuar, Giulio Terzi, ish ministri i punëve të jashtme të Italisë, Geoffrey Robertson QC, një avokat i të drejtave të njerëzit, profesor Alan Dershowitz, civil i shquar amerikan, avokati i të drejtave, ambasadori Lincoln Bloomfield, ish ndihmësi i sekretarit të shtetit të SBA-s për politikat dhe çështjet politiko-ushtarake, ambasadori Ken Blackwell, ambasadori amerikan në Komisionin e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njerëzit, Sir Geoffrey Bindman QC, përfaqësuesi i Komisionit Ndërkombëtar të Juristëve për Misionet e të Drejtave të Njerëzit, Henry Lockrek, avokat i shquar francez dhe president nderi i Ligës së të Drejtave të Njerëzit. Të hënën, 20 korrik, në ditën e 3 të Samitit, u mbajt një konferencë titulluar Terrorizmi i regjimit të Iranit, mbyllni ambasadat e Teheranit jashtë vendit, dëboni agentët e tij operativ. U mbajt midis antarëve të MEK në Ashraf III. Mbledhja virtuale mblodhi qindra figura të shquara politike nga Shtetet e Bashkuara, Evropa, duke përfshirë edhe Shqipërinë. Në fjalën e saj, zonja Raxhavi u referua 450 rasteve të operacioneve terroriste jashtë vendit nga regjimi iranian dhe një rritje të këtyre aktiviteteve që nga viti 2003, me komplote të fundit të terroristëve në Francë dhe Shqipëri kundër MEK të udhëhequra nga diplomatët iranian. Folës të tjerë në ngjarje ishin kryetari Giuliani, ish sekretari i sigurisë së AD-ut Tom Ridge, Pandeli Majko, ministri i shtetit për diasporën shqiptare, kreu i Partisë Republikane të Shqipërisë dhe ish sekretari i mbrojtjes Fatmir Mediu, nënkryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë Edmond Spaho, sekretaria e Komisionit për çështjet e jashtme të Parlamentit Shqiptar Elona Gjebrea, Valentina Leskaj, ish nënkryetare e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe deputet të Parlamentit Shqiptar Grida Duma, Endri Hasa, Oriola Pampuri, Fatbarda Kadiu dhe ish deputeti i Parlamentit Shqiptar Namik Kopliku. Aktivist dhe avokat të shquar shqiptar për të drejtat e njerëzit drejtuan gjithashtu konferencën. It's about 3 years that Iranian community, members of the Iranian Resistance, is part in our community in administrative unit of Manza, cross near the Durrës municipality. During these years, they have made a very friendly relationship with local community, and there is a mutual respect and understanding between our communities, the locals and the Iranian people. I would like also to thank the Ashraf III camp for their huge help during the earthquake that hit our country in 26 November the past year. Shkrimtarja dhe aktivistja e të drejtave të grave në Shqipëri, Diana Çuli, prezantoi në konferencë librin e saj të ri për gratë MEK, Mira Yje. Përfaqësuesit e liderëve lokal të Manzës dhe rajoneve përreth lexojnë një deklaratë në mbështetje të MEK. Gjatë samitit, u transmetuan video që portretizonin disa nga veprat kulturore dhe muzikore të antarëve të MEK dhe aktivitetet të njësive të rezistencës brenda Iranit.
Media ndërkombëtare dhe ajo shqiptare mbuluan gjerësisht Samitin Global të Iranit të lirë. Presidentja e Këshillit Kombëtar të Rezistencës së Iranit, për lirinë e Iranit e përshëndetën edhe ministri i diasporës Pandeli Majko, si dhe politikanët e opozitës, Fatmir Mediu dhe së ditën e tretë të Samitit të Moxhahedin, presidentja e Këshillit të Rezistencës Iraniane falenderoi Shqipërinë.